të medjave britanike apo edhe ajo deklarat e kryeministrit Starmer për një mundësi të transferimit e emigrantëve të paligjshëm nga Britania e Madhe në Shqipëri. Patëshim, ju thatë edhe ju qartë në rëtil që Britania ka kaluar dy vite të razuara përsa e përket trajtimit e emigrantëve paligjshëm që vinë në Britani, ka kaluar dy vite të rritjes e vazhdueshme të numrit emigrantëve që kalojnë dhe rrezikojnë jetën e tyre në mënyrë përditshme me gomone nga Franca drejt Britanisë. Qeveria e kaluar kishte një epiqendër të saj dhe një lajmëtim kryesor trajtimin e emigrantëve shqiptar si problemi kryesor i emigracionit dhe kemi trajtuar edhe bashkë sjelljen e disa ish-ministrave të asaj qeverie, sidomos ish-ministres e brendshme Suela Braverman në atë kohë, e cila nuk heziton të dëgjuan dhe shqiptar pushtues dhe padyshim kriminel. Por me largimin e qeverisë konservatore, me disfatën e tyre të jashtëzakonshme spektakolare me datën 4 korrik dhe kthimin e Partisë Laboriste në pushtet dhe kryeministit Keir Starmer, kemi pasur një përmirësim dramatik të raportit të qeverisë britanike për sa i përket sjelljes së saj kërkashi imigrantëve shqiptar, ku shumë rrallë tani edhe në tabloidet britanike shumë rrallë përdoret shqiptarët si burimi kryesor i problemeve për emigracionin në Britani, por në padyshim qeveria re do të jetë një qeveri që ka qenë ashtu edhe në kohën e kryeministit Tony Blair, një qeveri e drejtë por e ashpër për sa i përket emigracionit të paligjshëm. E kuptoj. Asali, në rast të se, në mënyrë hipotetike, kuptohet, në rast se arrijet i marrëveshje me Shqipërinë, për shembull, do i kushtoj më pak, le të themi, Britanisë Madhe nga buxheti i shtetit, çmimi për transferimin e emigrantëve, sepse drejt Ruandës kushtonte shumë fish më shumë nëse zgaboj. Problemi është i njëjtë, si për Italinë, ashtu dhe për Britaninë, mbritja e emigrantëve të paligjshëm me gomone është një shqetësim, është një problem i jashtëzakonshëm i cili duhet ndalet, por nuk ndalet në trajtimin shnjerëzor të atyre që largohen nga lufta duke edhe nga vend zonat e konfliktit për të shpëtuar jetën e tyre, sepse një farë mënyre ata shikojnë të dalin nga një tmerr në të cilin ata ndodhen për shkak të konflikteve globale. Dhe nuk besoj që